avant de rien. Shkuela. Faleminderit të nderuar gazetarë, të nderuar media, ju falenderoj që keni ardhur sot në këtë konferencë timen në cilësinë e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, konferencë e cila po i adresoj çështjet dhe zhvillimet që kemi pas gjatë sesionit pranveror të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Sesioni pranveror i Kuvendit të Kosovës për grupin parlamentar të Partisë Demokratike ka qenë periudhë e fitoreve të betejave kushtetuese për të mbrojtur interesin publik dhe vlerat e shtetit demokratik të Republikës së Kosovës. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike gjatë kësaj periudhe ka pas një mori iniciativash që lidhen pra me komisionet hetimore, me debatet parlamentare, me pyetje parlamentare, me interpelancat, gjithmonë me një qëllim të vetëm, për të zbardhë edhe ato që ne kemi pretenduar që janë afera, që janë zhvatje, që janë kontrata nivurimore, që janë probleme që ndërlidhen edhe me jetë njerëzve si çështje edhe rasti Dehari, e shumë e shumë çështje tjera që në fakt shumë pak prej tyre arritën të kenë epilog dhe të shkojnë iniciativa deri në fund ashtu siç kemi planifikuar ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës. Duhet të them që sesioni pranveror ka filluar pra diku në fund të janarit të këtij viti me një mori rreth 30 pika të papërfunduara të sesionit të vjeshtor, pra që e lën pas, dhe po ashtu po e mbyllim këtë sesion pranveror me dikon 30 pika të papërfunduara të këti sesioni. Pra kjo të regon për efikasitetin e punës e këti kuvendit. Pra mund të them që punë efektive gjatë tyre 7 muajve kanë qenë realisht dikon 3 muaj gjysëm fatkesisht si rezultat i dështimeve të një pasnjëshme të seancave të kuvendit të Kosovës. Mirë po, ajo që duhet të them sot para jush është i përmend iniciativa tona që kemi pasur si grup parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës. Gjatë kësaj periudhe, gjatë këtij sesioni pranveror, grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka iniciuar 4 komisione hetimore, ku vetëm njërin prej tyre kemi arritur që ta themelojmë dhe në fund edhe puna tina është bllokuar. Dua të theksoj para jush që kemi pasur iniciativë për themelimin e komisionit hetimor për të hetuar faljen e borxheve të ujit, të ambalazhuesve të ujit, pra një problem dhe një aferë jashtëzakonisht e madhe, për cilën nuk hasëm në përkraje të shumicës parlamentare, rrjedhimisht mbeti vazhdimisht në agjendën e Kuvendit të Kosovës dhe asnjëherë nuk arriti më ujecu. Ju e dini që votat opozita nuk i ka për të jetësuar iniciativat e tila, sepse duhet 6 deputet dhe rrjedhimisht kjo iniciativë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike u bllokuar. Çështja e dytë që ka qenë pashtu jashtëzakonisht e rëndësishme gjatë kësaj periudhe, ka qenë edhe hetimin parlamentar të cilin e kemi kërkuar për t'i hetuar kontratat një burimore, pra kontratat që arritën e vlerën rrët 220 milion eurove, kontratat të negociuara në tavolinë, dhe po ashtu nuk arritëm që ta themelojmë komisionin hetimor për t'i hetuar këto kontrata si rezultat i blokadës që erdhin nga levizja dhe vendosje. Çështje tjetër, pra komision tjetër hetimor të cilin i cili është bllokuar nga lëvizja dhe vendosjes si iniciativë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ka qenë edhe komisioni hetimor për të hetuar zjarrvënjet e dyshimta në Institutin e Mjekësisë Ligjore dhe po ashtu humbjen e mostrave dhe pastaj kthimin e mostrave të rastit Deharit në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Pra kjo një problem jashtëzakonisht i madh, një çështje mjaft problematike ku po flasim për humbjen e jetës së një personi dhe humbjen e mostrave, pastaj gjetjes së tyre dhe në pamundësi si deputet e Kuvendit të Kosovës që të krijojmë një komision hetimor në mënyrë që sa të pak zbordhen të hedhin dritë se çfarë ka ndodhur gjatë kësaj periudhe edhe me zjarrvënjen në kuadër të këtij instituti, edhe në anën tjetër me humbjen pastaj gjetjen e këtyre mostrave të rastit të ardhur. Komisioni i katër që ne kemi iniciuar gjatë kësaj periudhe ka qenë edhe komisioni për hetimin e subvencioneve apo financimit të librave në kohën kur dështoi pra kur dështoi kontrata që nxënësit në Republikën e Kosovës në një shtator të vitit kaluar paisin me libra për vitin shkollor 2023-2024, ju e dini që Republika e Kosovës, Qeveria e Republikës Kosovës filloi me subvencionimin e teksteve shkollore për nxënësit në barë Republikën tonë. Ne kemi aluduar në vazhdimësi se ky është një keqpërdorim. Ne kemi aluduar në vazhdimësi se në këtë formë nuk do të arrihet që të përmbushet obligimi jon shtetëror që secili nxënës në Republikën e Kosovës të ketë librat dhe në një periudhë punës së këtij komisioni vetë është vërtetuar një gjë tjetër. Dhe në kohën kur ky komision po arrinte në fakte konkrete, në abuzime dhe në keqpërdorime,
Pra arrit edhe me nxjerr në pa që kontrata e cila do duhej me unë në shkru, me shtëpi botuese, për të financuar, për të pajisë me libra nxënësit në Republikën e Kosovës nga klasa po, deri në klasën e 9. Një kontratë e tillë është rregull rreth 4.9 milion euro, pra nuk u nënshkrua nga qeveria e Republikës së Kosovës dhe arritën në pikën ku u shpenzuan rreth 12 milion euro, pra apo 19 milion 900 mijë euro në financimin, në subvencionimin për blerjen e librave për nxënësit në Republikën e Kosovës. Pra mund ta imagjinoni, sikur të ishin nënshkruar kontratat, sikur të ishin nënshkruar kontratat në atë kohë, do të shpenzoheshin rreth 5 milion euro për furnizim e librave. Pra dolin pa që janë shpenzurat 19 milion e 900 mijë euro, gjatë punës së këtij komisioni pra rreth 7 milion euro më shumë, dhe kur filluan me ndalën pa edhe mungesa e librave, që për ministrën përbën një vepër penale sepse ka obligim ligjor, e ka obligim ligjor që të financojë, që të pajisë secilin nxënës në Republikën tonë me libra, dhe në anën tjetër u shpenzuan rreth 7 milion euro më shumë, pra dolin pa qartë se këtu kemi të bëjmë me një abuzim jashtëzakonisht madh. Dhe ju si që patë, ditëve të fundit, pra kohën kur ne po flasim, para një jave, deputetet e shumicës e bllokuan punën edhe të këtij komisioni. Fatkeqësisht pra, në kjo ka qenë periudhë me një angazhim të deputetëve të Lëvizjes dhe Dedosit, ku në vazhdimsi kanë pas angazhim të pamundsojnë punën tonë si grup parlamentar, opozitar, që të shfrytëzojmë instrumentet tona kushtetuese, pikërisht për të nxjerrë në fakt keqpërdorimet që kanë ndodhur në fusha të ndryshme. Pra pej kontratën një burimore, financimin e librave, subvencionin për libra, e qështë të tjera të cilat i përmende. Qështje tjetër që është jashtë zakonisht rëndësishme, që duat të ngresit para jush, grupi parlamentari Partisë Demokratike e Kosovës gjatë sesionit pranveror, ka fituar dy beteja kushtetuese jashtë zakonisht rëndësishme, pra betejën e parë që ka të bëjë me byron, që ishte byron për konfiskim të pasurisë, një iniciativë që binte në desh me rendin tonë kushtetues, dhe që gjykata kushtetuese e Kosovës i dha të drejtë pra pretendimeve tona si grup parlamentar, dhe në anën tjetër ishte edhe ligji për këshillën e pavarur mbi fshirës, e cila ishte një iniciativë për ta rënuar shërbimin civil në Republikën e Kosovës. Një investim 20 vjeçar, si nga fondet e tona, pra si taksa pagues i shtetit, ashtu edhe nga fondet e Bashkimit Evropian, ta me një iniciativë të tillë ligjore, në fakt fillonin rënimin e një historie të suksesshme në vendin tonë. Fatmirësisht, edhe gjykata kushtetuese e Republikës Kosovës na dha të drejtë këtë rast dhe besoj që e kemi mbrojtë bazamentin e ndërtimit të shërbimit civil në vendit tonë. Këto janë dy beteja kushtetuese, cilat gjatë kësaj periudhe si grup parlamentar i kemi fituar pra në kuadër të këtij sesioni pranveror. Çështja tjetër që është po ashtu e rëndësishme, siç jeni ndjeni, i kemi nisur dy beteja të reja kushtetuese, ligji për këshillën e pavarur të mediave, që konsideroj që është shtypje e lirisë fjalës në vendin tonë dhe cenim i punës së mediave të pavarur në vendin tonë, pra një iniciativë shumë e dëmshme, një iniciativë e cila shënon edhe regres në agjendën tonë evropiane, dhe në anën tjetër e kemi dërguar po ashtu edhe një listë tjetër, siç është ligji për këshillën përkurial në gjykatën kushtetuese, një listë që besojmë që e cenon pavarësinë e organit të akuzës dhe vendos politikën, në fakt, vendos duar të politikës në të organ jashtëzakonisht të rëndësishëm. Këto kanë qenë angazhimet tona gjatë kësaj periudhe, pa çka se kemi pasur edhe një numër jashtëzakonisht të madh të debateve dhe të rezolutave që kemi sponsorizuar gjatë kësaj kohe, siç ka qenë edhe debati dhe rezoluta për adresimin e çështeve që kanë dalë nga Departamenti Amerikan i Shtetit, pastaj edhe debati për migrimin e shtetarëve i cili vazhdon të jetë shqetësim për shtetarët tonë, pastaj edhe debati parlamentar për kostën e jetesës në vendin tonë, një problematikë se çfarë më shumë që po shkon duke u rritur, e shumë e shumë çështje tjera pra që lidhen qofshin ato me interpelanca, qofshin me përmes pyetjeve parlamentare. Pra, u mundova që sot në pika shkurta edhe të ngresh shqetësimet tona, po edhe në anën tjetër të vëmë pa edhe fitore tona kushtetuese në raport me një pushtet autoritar i cili në vazhdimësi na sfidon me iniciativa që vinë që e cenojnë rendin tonë kushtetues në vendin tonë. Pra, pambarësisht numrave që kemi qenë shumë të pak në krahasje me pushtetin, konsiderojmë që kemi arritë me bërë një punë e cila në ajo që është më rëndësishme kemi parandalu shumë iniciativa të cilat e rënënin dhe e minënin rendin tonë kushtetues që është ndërtu
tashë pothuajse pe para shpallës pavarësisë, e pas shpallës pavarësisë tashë më shumë se 2 dekada. Urdhëroni një pyetje, po. Ariana Berisha për kauzën, ju kam një disa pyetje për tema ndryshme të stetin mundësi, e para pa të bëjnë me komisionet vetëmore parlamentare, që për ju ka pasë të dashën komisionet shumë të për tyre të fundi, kanë përfundu pa një rezultat, si është një si PDK këtë iniciativat që i keni bua dhe një parforme, a është faje dhe i opozitës dhe i pozitës, apo si të konsiderën ju mos rezultatin e këtyre komisioneve. Pyetja e dytë, ku a të bëjë... A, përgjithë në në raport me komisionet hetimore, mene që ajo komisionet hetimore të cilat kanë arrit me përfundu punën e tyne, që kanë qenë të pakta, kanë qenë njërë zakonë shumë efikasë. Komisionet hetimore i parë që kemi ngritur ne, ka qenë komisionet për abuzimet me energji në fund të vitit 2022. Dhe jo e dinin se rezultata dhe i deklarimeve të ish drejtorit të kekur në atë kohë zëtit Nagib Grasniqi dhe deklarimeve të zyrtarve tjerë që nga zyra regulatorit të energjis apo zyrtarve tjerë që kanë qenë pjesa të i komisioni, kemi arrit me nëzirë në pak kesh përdorimet të mdoja që kanë ndodhë në korporatën në energjitike Kosovës. Dhe rrjedhimisht, pra duke u bërë të njohura gjitha ato kesh përdorime për opinionin publik, pra i njëti, si që dini, përfundoi edhe me akt akuz dhe ishte për një periudhë kohore edhe në burg, sa i përket pikërisht atyre abuzimeve. Në anën tjetër, ka qenë një numër i madh i komisioneve hetimore që na është pamundsuar me bë punën. Juve ju kujtohet komisioni për rezerva shtetërore që ne kemi nisë dhe në fund ka përfunduar edhe me arrestime, si rezultat i denoncime të vazhdueshme që i kemi bë, dhe ju jeni të vetëdijshëm që lëvizja vendosje e bllokoi punën e komisionit hetimor për hetimin e rezervave shtetërore. Pra kur e poan që po dalin në pa abuzime, puna e këtij komisioni të bloku. Pra shumicën në këtë komision, sikur në çdo komision tjetër, paradoksalisht kështu e kemi me ligj e përbën pushteti. Pra nuk është në dorën e opozitës që ta shtyjë një çështje tjetër. Komisioni hetimor për libra nxorrën pa që kontrata e cila do duhet me u nënshkru është rreth 4.9 milion euro, ndërsa u shpenzuan afër 12 milion euro për subvencionin të libra, pra 7 milion euro. Dhe kur dolën këto dhona, pushteti e bllokoi e ndali punën jashtë leshëm, ndali punën e këtij komisioni. Pra imagjinoni, ku një komision merr guximin me ndru vendimin e seancës, e ndron kryetarin e komisionit, pra që është një vendim i seancës, dhe ndron zëvendës kryetarin dhe vazhdojnë me bë punën ata sigur s'ka ndodhur kurrë. Pra, në të tria këto komisione që është e para që është e ka përfunduar punën e tina dhe që ka nxjerr jashtëzakonisht abuzime të mëdha edhe në tregtim të energjisë elektrike, edhe në abuzimin me prodhimin e energjisë elektrike që përfundoi në burgim para burgim pra të drejtorit të Kekut, pastaj si që përmenda rastin e librave, që tash rastin e rezervave shtetërore, pra të gjitha kanë nxjerr në pa abuzime dhe pastaj kemi pas angazhimin e mas lëvizjes dhe vendosje me ndal punën e këtyre komisioneve. Ndërsa komisionet hetimore që ka qenë rastin për zbulimin e asoj se çfarë ka ndodhur me humbjen pastaj kthimin e mostrave devore. Komisionin pa dy komisione, tre komisione tjera hetimore që i përmenda si që shtaj për kontratat nivurimore, i cili së është realizu fort. Pra dhe që është tjera që i ngrita gjatë kësoj preskonferenca, ato që janë realizu, sepse së në votu nga shumica parlamentare në të rast, dhe ata në ndivotojnë edhe në vot, dhe nuk është pa mundësu. Pra aqë pak punë sa e kanë leju më bo, dhe në aqë pak punë jënë zirë shumë abuzime, dhe jënë zirë pra, shumë afera në kuadrë të kësoj periude. Pro sikur të ishte, sikur të ishte kishëm arrit me themelu komisionin për hetimin e kontrata burimore, pra që janë rrët 220 milion euro vetëm në 6 institucione që ne kemi mbledh kontrata, të shpenzuara, unë besoj që do të ishte një punë jashtë zakonisht e madhe, pastaj ai raport edhe për prokurinë e vendit. E jo që unë besoj që një gjë e tillë, pavarësisht se kemi arrit ne me bë punën tonë, prokuria nuk duhet në unalë dhe duhet me jetu gjitha këto afera. Pra unë e shoh si periudhë, si një punë e cila ka nxjerrë pa shumë abuzime. Për me komentu këto, duhet me ditë në ikonë dafinës. Unë nuk e di, si di asë në dafinës, që s'pëdi që shmëri që një njësë. S'pëdi cila kongë dafinës i këshku për shtati, dhe më thonë me komentu në incidentin e presidentës. Në fakt, ajo që fa ka ndodhë pramë, konsideroj që nuk kemi informatat mjaftueshme, dhe besoj që përfaqësit tona diplomatike në këtë rast, përfaqësit tona diplomatike në
Republikën e Maqedonisë së Veriut, duhet t'jap sarime se çfarë se për çka bëhet fjalë saktësisht, për çfarë incidenti bëhet fjalë. Por në anën tjetër nuk habit fakti, sepse tash atje kemi një ndrym pushteti, i cili përcjellet edhe në ndryrimin e çastës në një rrethon edhe ndaj shqiptarëve. Dhe ndryrimi të këtij pushteti, ju e dini, jemi dëshmitarë gjithë që i ka kontribuar jashtëzakonisht edhe qeveria jonë, edhe kryeministri jonë. Pavarësisht mendoj që kemi pasur një qeveri e cila ka qenë në linjë të një fshimësie të mirë mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Maqedonisë së Veriut, tashmë shoh që çësia e bashkëpunëtorëve të kryeministrit Kurti në Republikën e Maqedonisë nuk duket të jetë as mjaftuar siç kanë qenë të kaluarën qeveritë në Republikën e Maqedonisë në raport me vendin tonë. Pra, ne presim sarinë në shtesë, nuk kemi informata të mjaftueshme se çfarë realisht ka ndodhur mbrëmë në Republikën e Maqedonisë. Kemi disa verzione ndryshme nga këshilltar, nga mirë, po një verzion zyrtar, i cili do duhet me dalë me njoftu Republikën e Kosovës, qoftë ajo ambasada jonë në Republikën e Maqedonisë, apo Ministria e Punëve të Jashtme, nuk shohim ende. Kështu e faktin do kur keni një relacion shumë çuditshëm mes presidentes edhe ministrisë personet që drejtë e ministrinë jashtë, ministrës se jashtë në të rast, në nëjë që e bëjmë pas të halama problematikë të punë. Pytitjet e porën, Ida Gola Dursena, zëtë e dajë, falet pak për punën e këti sesionin që më duhet, për qëfar përqëmërish kemi një për sesionin vjeshtora, më duhet me pas të dinamik më ndryshe, në raport në dështatë në disa për e fizi që në për e presim, si që është ajtë kodin civil. Kjo është pyetja ime e parë edhe e dyta, dhe është një mendim të partisë në lidhje me hapjen e mundësive ofensive të rrugës së hibrid, pasi duket se qeveria tashmë ka një plan konkret, ndërsa sot ambasadorët e fundit tonë publikisht kundër kësaj ideje. Në radhë parë mendoj që sa i përket kësaj dytës, çështjet tona të brendshme duhet të jenë çështjet tona të brendshme dhe gjithmonë nuk do të jenë hapa të cilët janë në përputhje me mbrojtjen e rendit tonë konstitucionalist. Dhe sot unë nuk jam në pozicion të një personi që është pjesë ekzekutive dhe që mund të jap vlerësime mbi ato rrethana se çfarë është ajo zonë dhe se si duhet bëhen veprimet. Prandaj mendoj që kjo është një çështje që i takon ekskluzivisht qeverisë së Republikës së Kosovës, mirëpo ajo që është më e rëndësishme për ne është respektimi i rendit tonë konstitucionalist në gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Si në Leposavesh, si në Mitrovic, si në Skëndaraj, si në Voshtre, si gjithëpun, mendoj që rendi kushtetues duhet të respektuar në përpikëri. Për ashtu e kemi edhe organ, edhe agencionet tuna litëzbatuse të cilat mirën me qështjet të tila. Në ajo që është të nësishme, po ashtu raportet tona me shtetet bashkuar të Amerikës janë jetike në fuqizimin e shtetit tonë, në angazhimin tonë, në fuqizimin e subjektivitetit tonë ndërkontarë, pra, mendoj që koordinimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë rast është jashtëzakonisht e rëndësishëm, edhe jo vetëm për të tashmen, mirëpo edhe për të ardhmen tonë, edhe për antarësimin tonë në organizata tjera ndërkombëtare që ne aspirojmë, siç është Interpoli, siç është UNESCO, siç është Europol, e shumë shumë organizata tjera deri në kulmimin tonë pra me antarësimin e Kosovës në organizatën e Këmbëve të Bashkuara. Është e pamundshme një agjent tillë pa përkohën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Prandaj ne duke pas parasysh që këto hapa që i përmenda janë jashtëzakonisht të rëndësishëm në fuqizimin e shtetësisë tonë, pra me SBA-t është jashtëzakonisht të rëndësishëm. Veprimet që ne kemi bërë në koordinim me qeverinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës nuk na kanë dëmtuar asnjëherë, përkundrazi na kanë fuqizuar. Ndërsa sa i përket të dytës, po nuk mund me prit asgjë më mirë, fakt do të pres vetëm një kështu një degradim më të madh. Sepse, si që thashtë për me heret, sesioni pranveror ka qenë sesioni më i shkurt që është mojt në herë në Republikën e Kosovës. Pra, kanë qenë 3 muje gjusë punë, ju e dini që kemi fillu punë ndikon në fund të janarit, pastaj sala ka hinë renovim ndikon në mes të muajt maj, e kemi pasë dhe një seancë solemne, pra, në ato kushte me 12 qëshur, në rrasën e dhe studimit, dhe rrëdhe njështë kemi pasë pastaj dhe kanë qenë dhe 2 seanca të improvizume në atë pjesën lartë, pra këtu ka qenë periudha më e shkurtë dhe në anën tjetër me koste jashtëzakonisht madhe për qytetarët e Kosovës me ato që është dosh të paguhet pra për pagat e tyre deputetëve, për mediat e tyre, për gjitha këto me radhë, pra një koste jashtëzakonisht madhe me një punë shumë minimaliste. Ky është sesioni i fundit
për këtë mandat qeveritar. Sesioni fundit pranderu. Tash po jemi sesioni fundit vjeshtor. Ne presim ditën dhe jemi caktuar data zgjedhje. Dhe unë po ta vënë pa një element. Gjatë sesioni fundit pranderor, kryeministri Kurti në asnjë seancë punës ka marrë pjesë. Pjesëmarrja e kryeministrit Kurti ka qenë nëpër seanca solid. Domethënë nëpër përkujtime të ndryshme. Qoftë me shtatë në shkurt, rastin e shërbimit përjetor të pavarësisë, apo me rastin e ditës së lirimit, me fjalimet të pushtetasve dhe përfaqësuesve të partive politike, mirë po në sesionet punës, merr ne shikoj. Jo, kryeministri i Kosovës nuk ka marrë pjesë në asnjë sesion. Nuk besoj bile një pyetje parlamentare në sërish përgjigj dikon e lemo në angazhime në iniciativat që ne kemi ndërmarrë për themelimin e këtyre komisioneve hetimore, për debatet parlamentare, për raportin e dashit departamentit amerikan shtetit ku ne kemi ftuar diskutojmë me të, nuk është ora, prandaj asnjëherë në këtë kuadër këtij sesioni kryeministri Kurti s'ka marrë pjesë. Vetëm në seancat solemne apo përkujtimore në rastin e rënies së dëshmorëve siç ka qenë seanca për heroin e Kosovës, zëtë një Daskodra, generali një Daskodra, e kështë mëralë, një për ju në sansat e përmës. A mund të me dhe një këtë shumë të këpo? KDK e ka bo e para për të këtë të kremës e kandidatit për kërëministër, po që në në kanë të gjithë në të pëtet, dhe jemi të diskutu, a presim shumë të shumë në nëmja, që shumë shumë shumë? Kjo është qështë që i takon ekskluzivisht kandidatit tonë për kërëministër, dhe unë rezervuam nga deklarimet e tila, sepse çështjet e tila i takojnë pra, si që thash, zotit Bedri Hamza, e cilë nuk kemi asnjë dyshim që do të jetë pra kryeministri i ashëm i Kosovës në mandatin e ashëm qeveritar. Faleminderit.